Shkëlqësia juaj, zonja Vjosa Osmani Sadriu, Presidente Republikës Kosovës, i nderuari Kryetari Kuvendit Republikës Kosovës, zotri Glau Konjufca, të nderuar deputet të Kuvendit Republikës Kosovës, zëvendës Kryeministre, zonja Donika Gërvala Shfars, e Ministrat të Qeveris, shkëlqësi, ambasador dhe miq ndërkombëtar, të nderuara familje të dëshmorve, veteran dhe invalid të ushtrisë shqiptare të Kosovës, të nderuar udhëheqës e përfaqësues të institucioneve të shtetit, të dashur qytetarë të Kosovës, zonja dhe zotëri, respektimi i traditave shoqërore dhe i historisë së popullit janë dy parime dhe praktika qendrore në kulturën e shtetit ndërtimit modern. Nuk mund të ketë progres shoqëror dhe vizion politik në njërin anë dhe as shtet ndërtim demokratik në anën tjetër, pa i njohur, respektuar dhe institucionalizuar traditat shoqërore dhe historinë e popullit që e banon, që e përbën dhe që e mban shtetin. Prandaj politika përfaqësuese dhe aktivizmi shoqëror nuk duhet të shihen të ndara nga historia. Zhvillimet e së kaluarës, qoftë të asaj para pak vitesh, sot i shohim si procese historike e i lexojmë si histori me të tashmë. Kjo është arsyeja thelbësore përse një historie para 25 viteve na ka mbledhur sot këtu në salën plenare të Kuvendit të Kosovës në këtë seancë solemne për 25 vjetorin e betejës së Koshorës. Në mes të këtij viti do të përmbushet një çrek shekull prej kur vendi ynë Kosova dhe populli i saj u çliruan nga Serbia pushtuese dhe regjimi kriminal e terrorist i Beogradit. E drejnë në mes të muajt qërshor, kur do të ashënojmë 25 vjetorën e qlirimit Kosovës, ka shumë data dhe nxarje me pesh historike, të të cilat do të ndalemi për t'i nderuar dhe përkujtuar si pas rastit. Kështu, sot në vigjilit të përvjetorit të 25 të filimit të luftimeve të betejës së Koshorës, le ta kujtojmë me nderimet e merituara këtë betejë dhe luftëtarët e veteranët e saj. Pas përgatitjesh, planësh dhe organizimesh paraprake, në orët e hershme të mëngjesit të datës 9 prill 1999, ushtarët e UÇK-s i sulmuan pozicionet dhe bazët e ushtrisë jugoslave që ndodhej në kufirin mes Jugosllavisë dhe Shqipërisë. I vendosur në vitin 1913 kundër vullnetit politik të shqiptarëve, kufiri shtetëror mes Shqipërisë dhe Jugosllavisë i ndonte shqiptarët padrejtisht sepse i ndau ata dhunshëm. Duke llogaritur këtë, lufta për shembjen e këtij kufiri kishte rëndësi sa strategjike e operative, aq edhe historike e kombëtare. Betejë e Koshorës zgjati mes luftimesh nga 9 prilli e do të doshim deri me 10 qershor të vitit 1999. Panorama e madhe e historisë së betejës Koshorës përcjell imazhin e pothuajse tër luftës së Kosovës si në një format miniature. Aty e shohim se në luftimet e betejës së Koshorës janë të përfshirë luftëtarë dhe njësite nga të gjitha zonat operative të ushtrisë shërimtare të Kosovës, si dhe nga të gjitha trevat e banuara me shqiptarë. I shohim të përfshirë me gryka artillerie edhe ushtarët shqiptarë të divizionit të Kuksit, ndërsa në qiell i shohim avionet bombardues të NATO-s që hedhnin predha mbi cocet e ushtrisë së Serbisë e që quhej aso kohe Jugoslavi e Miloševićet. Prandaj, kur e vizitojmë kompleksin memorial Beteja e Koshorës, mes emrave të heronjve dëshmorve, e gjejmë edhe Agim Ramadanin nga Zhegra e Gjilonit, edhe Salit Çekajn nga Brëliqi i Pejës, i gjejmë të rënd dëshmor edhe Dugagjin Vullën nga Gjakova, edhe Bashkim Jasiqin nga Jasiqi i Deqanit. Si që i gjejmë ndër dëshmor dhe Leonard Palucajn nga Klina, dhe Lutfim Musiqin nga Vushtria, edhe Milazim Mavraj nga Staradroni i Stogut, edhe Mentor Humolin nga Lupçi i Podujevës. E gjejmë dëshmor edhe Afrim Gashin nga Hajvalia e Prishtinës, edhe Afrim Krasniqin nga Tërpeza e Malishevës, edhe Abaz Thaqin nga Uzdrimi i Skënderajt, edhe Gzim Morinin nga Arlati i Drenasit, e gjejmë në emrat të dëshmorve edhe Florim Maliqin
nga Sodovina e Ferizajt, edhe me i dekoronin nga Pozharoni i Vitis, e gjejmë mes dëshmorësh Siemen dhe Selver Kryeziun nga Rogovina e Kamenicës, ashtu dhe Naimor Lotin nga Brestovci Rahovecit, Gjemshir Islamin nga Mikushnica e Skënderajt, Abush Lokun nga Kutlina e Kaçanikut, por edhe Hysni Temajn nga Kuzhnini i Prizrenit, Afrim Selmonajn nga Savrova e Suharekës, sikur edhe Abedin Murtezin nga Mullopolci i Shtimës. Dëshmor në betejën e Koshores i gjejmë të rënë edhe Hasan Latifin nga Kumanova, edhe Remzi Gjaferin nga Shkupi, ashtu si që i gjejmë edhe Bylbyl Breçanin nga Marka e Bajramcurrit, edhe Mujdin Aliun nga Poroi i Tetovës. Dhe me që betejë e Koshores ishte betejë e një lufte për liri, dhe me që liria është paradigmë universale, në betejën e Koshores i gjejmë të rënë dëshmor edhe Francesco Giuseppe Bider nga Italia, Petra Arno Pire nga Franca dhe Murad Muhammed Ali nga Algjeria. Sepse në betejën e Koshores, teksa në rallë të ushtrisë e Serbisë, luftonin edhe mercenar rusë, në rallë të ushtrisë shqiptare të Kosovës, luftonin edhe vullnetar nga Evropa dhe jo vetëm. Liria e brendshme e popullit është parakushti më total i qlirimit nga okupatorët e jashtëm dhe mundësia më reale e shtetëformimit integral. Nga kushtrimi dhe beteja për liri, vjen qlirimi e krijohet shteti. Andaj nga kuvendi i Kosovës, sot u shprehim mirënjohje të thellë të gjithë luftëtarve të lirisë që morën pjesë në luftimet e betejës së Koshares, nga të cilët 380 u plagosën. Lavdi 114 dëshmorëve të rënë në betejën e Koshares dhe të gjithë dëshmorëve të kombit tonë mbarë. Ju faleminderit.